Ce-o plasă. Îl dau. Pușoful, pușoful. Chiaide, pușof, că tu... Sotu, știi, dar eu de chiaide. Miq të Scan Motors, përshëndetje. Jemi në një destinacion tropikal me një makinë tropikale, edhe pse frym pak herë, kjo makina është eksaktësisht për atë këngën e famshme nga Gjurmë dhe MC Kresha. Buskesh, në të ndezër, në të mua mi si Elera, por ama mi merë Audi A8-a. Ne do ndani për të parë sot këtë makinë dhe për t'i bërë një review asaj. A është ajo luksoze aq sa duhet për çmimin që ka? A ka atë mitin e zakonshëm që A8-a në rrugë është makina më e rëndë dhe më komforte e mundshme? Këto dhe të tjera do të ndjekim së bashku në Scan Motors. Ndaj na ndiqni. Tani ndalemi për të folur pak për interierin e kësaj makine. Dhe luks është pak për ta përshkruar realisht atë ndjesinë që ky Audi të jep. E nisim duke folur që me gjën e parë që evidentohet lehtësisht kur ju jeni shoferi i kësaj makine, pra drejtuesi i këtij mjeti. Në hologramin që shfaqet në xhamin e makinës tuaj, dalloni menjëherë tabelat e shpejtësisë që lexohen nga sistemi, shpejtësinë në cilën jeni duke udhëtuar dhe në rrasë e juve po e mbani linjën e kursis në cilën jeni, po prap nga sistemi i famshëm i mbajtjes e linjës, dhe që ju njofton me njëherë sa po bëhet një zhvendosje e makinës, ose kur juve nuk jeni fort të vëmendshëm. Për të kaluar më poshtë tek display, dhe me qënë se jemi tek display, tre të vendosur në këtë makinë, sepse Audi tha që shikoni, një është shumë pak, dy nuk ta bëjmë punë, tre është numri magjik, dhe ata vendosën që të vinin pikërisht tre display. I pari i vendosur pikërisht në pjesën e kroskotit ose më saktë në pjesën e timonit tuaj, një display i cili praktikisht ju tregon çdo gjë, dhe çdo gjë në këtë display mund ta manovroni dhe mund ta drejtoni dhe ta kontrolloni nëpërmjet komandave në timon, duke folur që nga sistemi i navigimit që është aty, duke folur më pas që nga kontrollimi i sistemit infotainment ose më saktë i radios ose muzikës që ju dëgjoni, sepse kjo makinë është aftë lidhet me Apple CarPlay edhe Google CarPlay, dhe nga ana tjetër keni edhe pastaj pjesën e tjetër ku në seksionin e veçantë të kësaj makine normalisht bëhet leximi i tabelave të sigurisë, tabelave rrugore, bëhet monitorimi i konsumit të kësaj makine, teksa ju tregon që shikoni se ky opsioni që keni ndezur tani ju bën që makina juaj të konsumojë më shumë, në rast se doni të konsumojë më pak, mund ta fikni këtë opsionin. Për shembull, në këtë moment mua makina po më thotë që ajri i kondicionuar dhe ndezja e ngrohtjes së timonit është ajo e cila po i jep deri diku kësaj makine konsum më të lartë. Këtu për shembull ne jemi duke parë që ky model i kësaj makine që neve kemi marrë nga Auto City ka 95.000 km dhe matja e saj distancës ka qenë për 92.281 km. Dhe për 2017 orë që kjo makinë ka qenë në punë, ka konsumuar në mënyrë le të themi kështu totale 9 litra karburant për 100 km. Dhe duke patur parasysh një makinë e madhësisë së tillë dhe mbi të gjitha të kalibrit të tillë, ky është një konsum relativisht normal, pra nuk është as i lartë dhe as i ulët, por për këtë do të flasim pak më vonë. Nga ana tjetër kemi edhe konsumin momental, ai sa është duke harxhuar makina, shpejtësinë e të gjitha këto me radh, data, koha, si duket është bukur, është diell apo jo. Komandat në timon normalisht nuk kanë se si ti mungojnë kësaj makine. Teksa flasim për një model të kalibrit të tillë, janë gjëra më elementare dhe më bazike, por ama nuk janë plastik e thjeshtë. Ndonëse në pamje të parë mund të duken të atilla, kanë një ndjesi pak më të sofistikuar teksa i prek dhe i ndjen ato. Është në timon absolutisht që janë pjesë e saj, pra nuk i mungojnë për të pasur një lloj eksperiencë pak më të egër në rast se e doni, sepse kjo makinë është aftë që t'ja u jap atë gjë, dhe për normalisht për t'ja u bërë edhe pjesën e argëtimit tuaj me të akoma edhe më të bukur, sepse kjo makinë është e aftë argëtoj dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Për të kaluar tek pjesa tjetër e dy displayve të tjerë, është display kryesor i cili është në madhësi 10.1 inch dhe është display kryesor sepse ka sistemin infotainment, pra ku ju mund të vini lidhni në celularin tuaj audiot, muzikën e gjitha këto me radhë, dhe është i display realisht
shumë i thjesht edhe për të përdorë. Për këtë kjo është menuja kryesore, siç mund ta shohim, radio, media, telefon, navigim, aplikacionet e telefonit për makinën, normalisht edhe pjesa e settings, pra pjesa e rregullimeve që ju doni të bëni, edhe në rast se nuk dini se si bëhen ca gjëra. Kemi help këtu që normalisht Audi më ka menduar edhe për ata të cilët ndoshta janë pak të rikë me këtë eksperiencë të kësaj makine. Për të kaluar tek displayi poshtë. Ky është display 8.1 inch, i cili është dedikuar vetëm sistemit klima të kësaj makine. Pra, çdo gjë që ka të bëjë me sistemin klima mund të përdoret ose më saktë mund të kontrollohet nga këtu. Gjë negative që mund të thuhet deri diku është për sa i përket pjesës që ka disa ikona të vogla të cilat ndoshta në fillim fare kur ti hipni kësaj makine do ta keni të vështirë për t'i dalluar. Por me kalimin e kohës do të mësoni, do të ambientoheni dhe kontrollimi i tyre do të bëhet pak më natyral. Për sa i përket pjesës së komandave, çdo gjë është pjesë e touchscreenit këtu, por ama ka disa komanda të tjera të cilat janë të vendosura poshtë ekranit kryesor, të cilat ju ndihmojnë akoma më shumë për shkakun për të fikur sisteme të caktuara apo për të ndezur, le të themi kështu, sistemin e ngrohjes së xhamit përpara edhe xhamit mbrapa. Dhe meqense jam tek butonat, normalisht makina viti 2020 e një kalibri të tillë nuk ka se si mungoj butoni i start stop engine. Pra është e detyrueshme që ta ketë diçka të tillë, është një makinë inteligjente, është një makinë e cila praktikisht, siç thotë dhe vet Audi, në momente të caktuara është e aftë që edhe të ngjitet vetë. Dhe e kanë me të vërtetë shumë mirë, sepse kur vjen puna që ju jeni në këtë makinë dhe jeni duke ngarë, të sidomos në autostradë, ajo ka një aftësi që për 40 sekonda edhe mund t'i jap vetë makinës. Normalisht më pas kërkon atë konfirmimin tuaj, pra ka një gjysmë autopiloti të vendosur në të, jo limitatorin e shpejtësisë, ta theksojmë këtë pjesë. Dhe për 40 sekonda kjo makinë edhe mund t'i jap vetë, sepse i ka të gjitha sistemet e mundshme dhe meqense jemi duke folur për sistemet, ndalemi pak më shumë tek to. Sistemet e kësaj makine janë të shumta, duke filluar që nga pjesa e sistemit të monitorimit të ambientit tuaj me sensorët e saj në masën 360 gradë i plotësohet edhe me sistemin e kamerave që kanë po të njëjtën aftësi për t'ju dhuruar një pamje 360 gradë. Nuk po flasim pastaj për sisteme të cilat janë normale dhe deri diku monotone për këtë makinë, sepse po flasim për sa i përket një modeli të jashtëzakonshëm dhe një makine luksoze, kështu që ABS e këto gjëra të tjera dihet që janë, dihet që janë të integruara dhe dihet që bëjnë funksionin e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe nga ana tjetër, leva e marshit e kësaj makine, që është e vërteta, është bulky, pra është e madhe, nuk është një levë me një buton, sepse edhe ndjesia që ke ajo është e vërtet shumë e mirë, sepse ka lëkur mbi të. Ka nuk është një, nuk ka plastikë, dhe normalisht nuk ka se si të ketë plastikë të këtë makinë, hiq 2-3 detaje të vogla, sepse është një makinë e kalibrit të tillë. Dhe meqense jemi duke folur për elementët, ndalemi pak tek këto. Kjo makinë ka përdorur produktet më të mira, elementet më të mirë për të krijuar në brendësinë e saj. Lëkurë, plastik, po nga e plastika e cila dallon që është me rifinitur të mirë. Dru e cila duket si nga parketet më të mira dhe madje më i mirë si ai i shtëpisë time, që është e vërteta. Dhe Audi normalisht duhet i bënte këto lloj zgjedhjeje, sepse çmimi që ajo kërkon për të pasur këtë makinë është goxha i kripuj. Ndaj dhe ata të cilët kanë mundësinë ta blejnë këtë makinë, është normale dhe logjike që do të kërkojnë cilësinë më të mirë në materialet me të cilat kjo makinë është dizenjuar. Dhe lëkura është primaria që dallon dhe menjëherë të jep atë ndjesinë e luksoze, sepse përpos sedileve është edhe pjesa e kroskotit që është e bëra e gjitha vetëm me lëkurë. Tani më shumë se ishim tek sedilet, sedilet kanë opsione pafund. Masazh po, ftohje ngrohje po, se po i bëj të dy gishtat tani. Butona elektrik të vendosur në to, absolutisht që po. Kështu që nuk keni se çfarë kërkoni më shumë kësaj makine kur vjen puna te komoditeti, faciliteti dhe tek luksi që ajo ka në vete. Sepse Audi kur ka krijuar këtë makinë ka patur vetëm një synim: të krijoj një eksperiencë luksoze maksimale që çdo drejtues i saj ta shijoj cilëndo rrugë që është duke bërë. Dhe me aq sa po testojmë dhe po provojmë në këto momente, ja ka dalë mban në mënyrën më të mirë të mundshme. Tani, kur flasim për Audi A8-ën, është makina më luksoze e kësaj linje që vetë kompania ka. Dhe normalisht, siç mund shihet,
është e madhe, është gigante dhe është e rëndë në rrugë. Por ama, teksa flasim për çmimin ose më saktë çmimi i saj është tepër i kripur. Si e justifikon Audi këtë? Përpos duke qenë edhe më prestigjozja e kësaj linje, ka edhe shumë facilitete të tjera dhe opsione të cilat e bëjnë atë më të kushtueshme. Për të kaluar pak tek pjesa e përparme e kësaj makine. Është e egër. Është realisht ajo çfarë do të definonte konceptin e të qëndrurit një makinë e egër, duke nisur që nga pjesa e maskarinës, duke kapur që pjesën e fenerve, të cilët janë me LED, kanë këto sinjale të cilat i kanë me shirita tatatat bukuri, që normalisht e bëjnë atë edhe në rrugë të ndihet si një makinë potente. E ke parasysh ndonjëherë atë nocionin që neve shpesh herë e themi, më erdhi filani nga mbrapa dhe ishte një Audi A8 dhe çoçi dukej vetja. Por në fakt ai ka të drejtë të mendoj se i duket vetja dikushi, sepse kjo makinë të intimidon në rrugë. Sado që ndoshta mund të mendoni të kundërtën, është e vërtetë. Kjo makinë të intimidon në rrugë. Padyshim që teksa flasim për pjesën e përparme, këtu ka të vendosur një nga kamerat e saj të sistemit që edhe ofron pamjen e 360 gradë, por për këtë do të flasim pak më vonë. Por ama nga ana tjetër, pjesa e opsioneve të tjera nuk i mungon as tek dyert, por as tek fenerë, ose më saktë tek fenerë, tek pjesa e pasqyrave. Tek pjesa e pasqyrave mund të shihni këtu shiritin e LED-it i cili normalisht siç e tham tek sinjalet bën atë tatatatatat të bukur atë lëvizje. Dyert nga ana tjetër, nuk keni fare pse shqetësoheni sepse edhe po ta mbyllni LED kanë mbylljen automatike me vakum, pra që nuk keni pse të shqetësoheni e mbylla mirë apo jo derën sepse në momentin kur nuk e përplasni fort, gjë që nuk duhet ta bëni. Kur mos e përplasni dyert e makinës fort. Pra edhe në rast se nuk e bëni një gjë të tillë, ajo ka mbylljen me vakum, çka jep pasaj edhe një notë, le të themi, shumë të mirë për sa i përket luksit që ofron. Janë këto detajet e vogla, ato gjërat, elementet të cilët duken në pamje të parë jo shumë të rëndësishëm, por që japin elementin e luksit. Që kjo A8 është luksoze. Okej. Okay. Taksi lëviz se dilja, sepse kjo makinë ka dhe një, le të themi kështu, sistem memorie, që në momentin e parë që ju e vendosni se dilja në një pozicion të caktuar, ajo e mban mend në mënyrë automatike dhe e vendos se dilja aty ku ju duhet. Prandaj un pata një spostim të lehtë kështu përpara. Dhe jemi që jemi, e kemi pak të ndezur makinën. Si thoni ti, gjejmë pak zhurmën? Është më bukur ç'është vërtet zhurma kur jeni duke i ngarë. Gjithsesi, kjo makina, e keje parasysh që gjithmonë ngatrohen ato fijet, ato kabujt aty kur jemi në makinë për të karikuar telefonin. Ju lutem shumë, është Audi A8. Çfarë jeni duke thënë? Nuk ekzistojnë fijet këtu për të karikuar celularin tuaj. Sepse poshtë mbajtës së kraut ka të vendosur, dhe unë po nxjerr celularin tani që e kisha në karikim, ka të vendosur një plak karikimi wireless, që normalisht është edhe një element jo vetëm luksi, por edhe një element faciliteti jashtëzakonisht shumë i madh. Që këtu bëhet sërish pjesë e atyre elementëve që neve po diskutonin për sa i përket asaj çfarë e bën në total të gjithë këtë makinë një nga më të kushtueshmet, por normalisht edhe një nga më luksozet që është e vërteta në qarkullim. Por teksa jemi duke folur për pjesën e interierit ose më saktë duke qenë se jemi brenda makinës, komoditeti nuk ka se si ti mungoj asaj, sepse ka hapësirë të jashtëzakonshme këmbësh, ka hapësirë të jashtëzakonshme te koka dhe meqense jemi te koka, xhami panoramik nuk i mungon asaj. Çfarë jep një tjetër element ashtu siç e diskutuam edhe pak më parë për ta bërë këtë makinë akoma edhe më të mirë dhe mbi të gjitha akoma më tërheqëse edhe për syrin. Ndërkohë, nga ana tjetër nuk mungojnë butonat e cilësdo lloj forme apo natyre për sa i përket kontrollit të saj, të cilat neve do t'i shpjegojmë pak më vonë. Por meqense jemi tek hapësira dhe mbi të gjitha tek ajo çfarë bie në sy menjëherë, kromi është materiali i përdorur për sa i përket dorezave të kësaj makine në pjesën e brendshme të saj. Çka? Sërish një tjetër element. Dhe ishim që ishim tek hapësira, do të futemi pak për të parë tani pjesën e mbrapsme, se si është ajo. Sa hapësirë ka ajo? Dhe tani ndalim për të folur pak për pjesën e pasme të kësaj makine. Hapësira normalisht është e boshme, materialet janë njësoj si në pjesën e përparme. Të dile lëkure, materialet më premium të mundshme që mund të gjehen dhe mbi të gjitha ky tableti i vogël këtu, i cili kontrollon çdo gjë për pasagerët e mbrapshëm, duke filluar që nga sistemi i klima, si e doni temperaturën ju, pra në çfarë temperature e doni pjesën e pasme, dritat që mund t'i kontrolloni aty, qofshin ato ambientalet apo edhe matrix, të cilat janë të instaluara në pjesën e pasme, dhe këtu e keni në rast se e shihni, mund të bëni edhe konfigurime të ndryshme individuale në rast se ju jeni një person fanatik dhe mbi të gjitha
nëse doni një atmosferë të caktuar në makinën tuaj dhe padyshim nëpërmjet këtij tableti këtu mund të bëni edhe le të themi kështu ngritjen e perdeve të xhamave, qoftë ato të pasëm, qoftë edhe ato të xhamave të makinës pra në pjesën e pasme të tyre. Pra në këtë moment në rast se neve do të aktivizonim ngritjen e perdeve, normalisht edhe ato do të ngriheshin dhe do t'ju jepnin akoma më shumë privatësi në pjesën e pasme, duke e bërë atë një makinë perfekte për sa i përket pjesës së facilitetit. Dhe sikur të mos mjaftonte çdo gjë, tu mbrapa keni një prizë të vërtet të vendosur. Pra, jo një nga ato prizat 12 voltë që gjehen zakonisht si pjesa e tavave cigare, siç është kjo pra praktikisht. Por është një prizë e vërtet. Çfarë mund të vendosni këtu? Po doni merrni edhe televizor me vete për ta vendosur, kështu që mund ta bëni këtë gjë. Pastaj pjesa tjetër, se për çfarë mund të përdoret ky outlet, mund të ketë pafund opsione se si mund të vijë të përdorim dhe se si mund të jetë i aksesueshëm ose i përdorshëm nga ana juaj. Zgjidhja është e juaja në fund të ditës, por ama për sa i përket komfortit dhe komoditetit, kjo makinë edhe nga pas normalisht nuk ka se si t'i mungoj kjo gjëja. Sepse ka çmimin që neve e ritheksojmë edhe një herë tjetër, që është shumë i kripur për që do ta themi pak më vonë se sa kushton ajo. Por tani të ndalemi pak për të parë hapësirën e bagazhit. Bagazhi i kësaj makine, normalisht edhe ky bagazh i këtij modeli ka një hapësirë goxha të bollshme. Volumi i saj është diku rreth 450 litra, që do të thotë se është një bagazh goxha i volitshëm dhe mbi të gjitha goxha i bollshëm. Për sa i përket pjesës tjetër, hapësirës nuk ka se çfarë i thua tjetër. Pra zakonisht ne kemi parasysh që shumë bagazhe ose le të themi modele të caktuara të makinës janë të pajisura edhe me outlete të ndryshme, me priza të ndryshme. Ky bagazh është shumë i thjeshtë, është vërteta. Në rast se shohim këtu poshtë, pastaj kemi kitin e dedikuar të Audit i cili është integruar aty, edhe pjesa normalisht makina luksoze e tillë nuk ka se si mos ta ketë atë, por edhe aparati i fryrjes të gomës ndodhet këtu. Kështu që edhe në rast se keni probleme të tilla me këtë makinë, nuk do të mbesni në mes të rrugës, çka është diçka me të vërtetë shumë pozitive, dhe normalisht më pas butoni i cili bën mbylljen e tij. Shumë i thjeshtë, shumë i volitshëm, shumë i mirë. Për këtë çmim, Audi mund të kishte bërë diçka tjetër, por ama ka vendosur që më shumë të ketë volum, sesa ti shtoj opsione të kota dhe opsione të cilat nuk janë të nevojshme kur të gjitha janë në pjesën e përparme të saj. Tani do flasim pak për motorin e kësaj makine. Tani un prap me këto që s'ja gjej do të ndihë. A, ja, e gjeta? Apo jo? Si gjithmonë. Si gjithmonë mua më ndodhi këto. U jemi, a, e paska kështu, e paska kështu. Pra siç po thonim, do flasim pak për motorin e kësaj makine. Tani Audi A8 i vitit 2020, ose më saktë për zgjedhjet që ju mund të bëni për këtë makinë, janë në tre lloj motoresh. Një i cili vjen me formatin ose më saktë karburantin benzin, njëri që vjen me formatin e karburantit naft dhe një tjetër i cili vjen me një motor hibrid. Neve sot kemi atë ose më saktë modelin me variantin dhe me karburant naft. Është një motor 3.0 V6 TDI, i cili është realisht një bish e vërtet kur vjen puna tek mënyra se si ai interpreton le të themi detyrën e tij. Arsyeja mbi të gjitha pse ky është një motor i jashtëzakonshëm dhe mbi të gjitha pse kjo makinë është e jashtëzakonshme kur vjen puna tek punimi, ka të bëjë me tre turbot e saj, që praktikisht në e thëm në një gjuhë pak më të thjeshtëzuar, e bën të ndihet atë sigurisht është një motor 5.0 dhe jo një motor 3.0 i thjeshtë. Por ama, për sa i përket konsumit, normalisht një motor një madhësie të tillë detyrimisht do të konsumojë karburant. Por përsëri, këtu Audi ka bërë një gjë shumë inteligjente. Edhe pse një motor i madh, edhe pse një motor i cili është i një kalibri le të themi kështu nga më të rëndët e dimensioneve të tij, konsumi i tij mesatar i kombinuari është diku ke rreth 9.5 litra për 100 km. Tani, detyrimisht duket shumë dhe detyrimisht duket akoma më shumë në rast se flasim për pjesën e buxhetit, por në rast se keni vendosur të merrni një makinë të tillë, buxheti nuk është as pak problem për ju. Pra jeni të gatshëm, që është e vërteta që edhe të shpenzoni për të pasur çdo lloj komoditeti dhe faciliteti edhe duke shpenzuar pak më shumë makina, normalisht ta keni atë në dispozicion.
Por, duke patur parasysh se çfarë modelesh ka pasur në të kaluara Audi dhe duke marr linjën atë që është e vërteta, të modeleve të viteve pak më të vjetra, 2008, 2009, 2010, 2011, konsumi aty e makinave ka qenë realisht i frikshëm që mund të shkonte deri në 15 litra për 100 km. Por ama me këtë është pak më i zbutur, është pak më e themi kështu më i përmbledhur. Por megjithatë, në asnjë lloj mënyre ne nuk themi që kjo është një makinë ekonomike. Është një bisht në konsum karburantit, por ama ju jep atë çfarë quhet performanca e jashtëzakonshme e saj. Një makinë e cila ju përgjigjet, një makinë e cila është aftë të kap 100 km në orë për 6.5 sekonda, që është padyshim një plus i jashtëzakonshëm për sa i përket kësaj makine për ju të cilët jeni të apasionuar pas shkëputjes së saj, ose le të themi në momentin atë kur makina fillon edhe shkëputet, kjo makine ka, ja u jep atë nivel adrenaline, e mbi të gjitha ja u jep atë niveli komod. Por për të ndalur për të folur pak tashmë për çmimin. Okej, okay, ups. Sorry Auto City, por nuk ndodhi gjë. Gjithsesi, flasim pak për çmimin. Kjo makinë kushton 65.000 euro. Që do të thotë, nuk është një zgjedhje që mund të bëhet lehtësisht nga çdo kusht. Po flasim për persona të cilët e kanë arritur atë standardin, e kanë arritur atë nivelin që mund të zbërsojnë një shumë të tillë parash për të patur luksin, facilitetin dhe të gjitha opsionet e tjera që vijnë me të. Opsionet të cilat ndoshta për një person i cili nuk është aq i fiksuar apo aq i apasionuar, do ta gjendë të vështirë për të deri diku justifikuar këtë shumë të kësaj makine. Por mos të harrojmë që në momentin që kjo makinë ka dalë nga fabrika, ka pasur një çmim prej 100.000 eurosh. Një çmim as pak i ulët, një nga çmimet më të larta të makinave, por në fund të ditës. Çmimi justifikohet nga tre element kryesor që kjo Audi ka. Brandi është një nga brendet më të mira dhe një nga brendet më të njohura në të gjithë botën, dhe një nga brendet i cili ka edhe përgjegjësinë më të madhe për konsumatorin e tyre, pra për klientët e tyre. Çmimi detyrimisht që do të justifikohet edhe nga ajo çfarë kjo makinë ofron, që është shpejtësia, stabiliteti, opsionet e pa fundme të saj. Pra, kjo makina është fikse për atë shprehjen, sa të rrosh do mësosh me këtë makinë, se çfarë është ajo e aftë të bëj, se si mund të përdoret disa sisteme të caktuara, se si mund t'ju vinë në ndihmë disa sisteme të caktuara. Dhe ç'është e vërteta, e tham edhe pak më parë, kjo makinë deri diku është e aftë që edhe ngjitet vetë, është e aftë që edhe të drejtohet vetë pa pasur nevojën tuaj për një hapësirë të shkurtër kohore. Kështu që është një makinë që mund t'i bëjë të gjitha, është një makinë që ka komoditetin e munguar. Dhe arsyeja tretë dhe më kryesorja, statusi që kjo makinë ju jep në rrugë. Ndaj dhe kjo është arsyeja se Audi e ka krijuar këtë atet, në këtë lloj forme dhe në këtë lloj mënyre për të krijuar statusin e munguar tek disa persona ose për t'ia dhënë atë atyre të cilëve realisht ju takon. Audi atet i vitit 2020 në Scan Motors.